بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد تندروار جمتلي تندروار لزر يمين سورة الزلزلة نسورة ماذا الله تبارك وتعالى زبيدر نميك كو بيغامريون صلى الله عليه وسلم بلافاچوهي me mohimet dhe rebelimin ndaj Zotit të bare kjo vëtala dhe mos pranimit të Muhammedit si i dërguar i Allahut, Zotit jonë të bare kjo vëtala e zbiti këtë sure që t'i këndel njerëzit e t'i këthjel nga gafleti dhe indiferenca e madhe që e ka ndaj Zotit të tëre. A në disa porosit të shkurtra pasi e shpjeguam shkurtimisht këtë sure, t'i ndajmë të nënvizuar a disa premësimeve dhe porosive që i ka këtë sure. Mësimi i parë që kanë dhënë dietarët të ndëruar xhamatli është fjalë Allahu te bareke ve teala idha zulzilatil ardu zilzalaha, kur toka të dridhet me dridhjen e saj, të cilën ja ka caktuar Allahu te bareke ve teala. Argument: kjo sure është se njeriu duhet përgatitet për ndryshime të mëdha. Pra mësimi i kësaj sure është që besimtari i vetdijshëm me intelekt, me logik, i cili ka besu Allahu te bareke ve teala dhe pejgamberit alayhi salatu ve selam, duhet përgatitet shpirtërisht, fizikisht, mentalisht për ndryshime. Cilat janë ato ndryshime? Ato ndryshime janë laraman, por njeriu duhet ta vendosë vetveten të përgatitur për ndryshime. Disa njerëz e kanë të theksuar se duhet me ecë rutina e njëjtë, me hangër, me pi, me punu dhe asgjë tjetër. Kjo nuk është jeta. Jeta është e mbushur me ballafaqime. Jeta është e mbushur me vështirësi. Jeta është e mbushur me telashe. Andaj Allahu xhelaluhu e përmendën në sure tjetër: "Le të rkebun në tabakan an tabak." Jo ju njerëz, keni me kalu gjendje pas gjendje. Andaj i riu let përgatitet mu plak. E plaki let përgatitet me vepra të mira me taku Allahun te bareke ve teala. I shnoqi let përgatitet mu smua. E i smutin e të përgatitit mu taku me Allahun të bare kjo e të ala. I varfër i letë përgatitit se mund mu boj pasur. E spromon Allahun me pasuri. Dhe i pasur letë përgatitit se mund mu boj fukara. A i cili është i martu mundet me met pagruje. Dhe a i cili është pagruje mundet mu martu. Kanë thonë djetarë, letë përgatitit njeri ju për ndryshime. Allahu kam janë ndryshu njerëzve gjendjen. A i shikoni dunjajës si ndryshon. A i kam inu dikush në 2019 se 2020 e tjil do tjetë. Dhe e di dikush që do të jetë 2021-ta apo 2025-ta apo 2030-ta? E di dikush? Se di. Andaj Allahu xhelaluhu këtë sure na tregon se ardhja e ndryshimit të madh duhet besimtarin ta përgatit për ndryshime graduale. Mësoju mu ndryshue. Ndryshoju për pozitiv dhe ballafaqoju me vështirësitë. Mësoju mu përgatit dhe nxitë veten që ta kap mirë ç'i duhet çdo gjendje me të cilën sprovon Allahu te bareke ve teala. Ky është mësimi i parë, përgatitja për ndryshime, përgatitja për ta ndryshuar gjendjen. Mësimi i dytë, të cilën e kam përmendur dietart, është se çdo i ngarkuar me zullum dhe me barr, Allahu do t'ja mundson mu lirue. Çka tha Allahu te bareke ve teala? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka e haleha. Tha Allahu gjela, atë ditë toka lirohet. Lirohet. E qka lirohet? I hek barat. I hek barat.
thanë djetartë, e para i nxjerrt njerëzit këtë pivetit dhe e dyta i kalzon lajmët. E djetartë thanë, mësim i kësaj është ka, nëse Allahu tokës ja mundëson një ditë për ditë dhe mu liru, me kalzu këtë që ka bo, që ka hek, që ka bajt, po para me në një njeri i bom zulum, s'ka pas ku ma në ku, s'ka pas kush mi kalzu, s'ka pas kush me ngu mas pari, po edhe nëse ka ngu nuk e ka kry punën. Sa njeri ju bëhet zulum këtë tokë, sa njeri ju t'i shkelet të drejta, sa njeri ju balavacot me zulume dhe zdikun me ku me hekat bardë padrejtësies. Leta din se Allahu një ditë për ditë dhe kam i thonë, folta, shka kje. Andaj mjerë për ata që shtë apin nga meri sallat e sellem, mjerë për atë njeri i cili është i bëhet zulum dhe i qonë durë ka Allahu të bare kjo e tjala. Dhe dhëtë, o, zotë filanim ka bëhet zulum, s'po di ku më ankuë, qka ta apin nga meri sallat e sellem. Le të ruhet qaj për të cilin bazë dua kundër atina, sepse mes që ti i të bami të zulum dhe Allahu të shka perde, edhe nësë Allahu e vënon, Allahu mundet me qukë ta den kiamet në khiret. Mirë, po pa tjetër me arë një dit, a i cili është kel haku o përdhos, o në nëshmu, o shtrajtu me padrejtësi, i është uzurpu e drejta materiale, e drejta mentale, e drejta shpirtrore, një dit kam i thonë Allahu gjela, foltash. Sepse plot prej njerëzve sot slajnë me fol, sot kërsnojnë, sot me ka du dikuj se qëkja zulumqar është eran me thonë. Por Allah u gjerë një dit ka me thonë, fol, unë e të siguroj, fol që a kime thonë. Sepse Allah u dhe tokës ka me thonë, fol tash, ka dzo ke që a kime bo. Andoj ruju pi zulumit, ndoshta sot ti i ban zulum dikujna, apo na i bojmë zulum dikujna, a i së na ban neve kur gjo, apo ti së një ban dikujna kur gjo. Po një dit del par Allahut, a i thot, o zot, unë kam do muabete me qita. Kisë më kalan mundu një mi kalzue, ama unë tasho zotë du mi kalzue. Andaj ruju pi zulumit, se Allahu zulumin nuk e le pa u la. Tha për nga meri sallallahu aleyhi sallem, Allahu i ka tri regjistra, kur ta nxjere gjikimin. Tri regjistra, një regjistr s'fal kur gjapi ati Allahu, një regjistr pi ti fal shumë, dhe një regjistr Allahu i qonë derin skej punt. Tha një rësullu Allah, cilat janë këto regjistra? Tha i pari ku ka shirk, Allahu se falë kur. Njani ka ba Allahu tërtak, si a falë Allahu kur. Njani ka ba Allahu gjuna, ama se ka shkel kërkan. Gjuna me zotin e vetë, Allahu ja falë. Dhe është një regjistër, në të janë zulumët. Ka shkel, ka vra, ka bo padrici, ka godit, ka ofendu, ka përdos. Allahu tha i qonë derin fund, prit, krej, këra mi përmentash. Paramenon i njeri mullet me ka du 60 vjetë që isha shkel, 50 vjetë që isha nënqmue, 50 vjetë ju ka hangër haki. Sa ka me folaj me zotin e vetë të bare kjo e tjala. A në të ndëruar gjëmatit i ruemi zulumit, sepse zulumin i dit, edhe nëse këtë dunja së mundet me fol, a dit do të fole, a dit do të lirohet, a dit do të shkarkohet nga ngarkesat dhe barët sa ti ka bajt në këtë dunja. Dhe porosia e fundit e kësaj sureje, porosia e madhe, është sa a dit drejtësia është nivelin më të nalt. Ska pa dunjaja, ska pa njërzimi, ska pa kërkush, as i gjikimi. Atë shumë e ka rritë Allahu këtë drejtësi, këtë gjikim, sa që ne e ka bo farz, 17 herë në ditë me i thanë Zotit, Maliki Jaumid Din. A le gjena fati janë 17 herë farz në ditë. Pa tjetër e kena mi thanë, o, Zot ti e gjikatë si ditës gjikimit. E pse e ka madhnu Allahu qatë shumë? Se atë ditë drejtësia nivelin më të lartë që ka ekziston. Allahu gjikon atë ditë me shumë dëshmitar. E për çka bëhet këtë ajo gjykim? Për punët e njerëzve. A shikon Allahu sa e ka madhnu punën tane e punën time? I ka caktu gjykim, i ka caktu ditë madhe. 50.000 vjet kanë me prit njerëzit me janis gjykimi. 50.000 vjet me janis. Po kur t'janise, sa vepa kanë më morë në gjykim. Andaj ajo ditë është dita e drejtësis, dita kur gjikohet me drejtësin më absolute që ekziston. E këta e manifestoj Allahu Gjellë në fjallën e ti, ku tha, wa men ja'mel mithqale dherratin khajran jera, wa men ja'mel mithqale dherratin shërran jera. Shiko, tha Allahu Gjellë, kush do, pa për jashtim, që ka punu një grimës të mirë në jabina, ta be Allahu. Mirë po edhe një grimës të vogël të shërë, të abe Allahu Gjelluale. A në ditë për ditë për nga mbëri se selim ju tha sahabeve të ti. Tha rujuni, dhe një transmitim Aishës, i tha. Një transmitim sahabe, një transmitim Aishës.
Tha ijaki au ijakum wa muhakirati dhunub. Tha rujuni nga gjunat e vogla. Gjunat e vogla. Një fjallë që ati, një fjallë që tu, një ranim që ati, një gjunat që ati, një shkele që ati. Tha rujuni dvogla janë. Tha ato mledhen, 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 mledhen. Dhe e kallin zarmin. Kini pa kur e kallë ti zarmin? Edhe atë drunin e masë ka e ke mbledh ti, kur e kallë dhe kallë me një dvogla, po? Kështu janë edhe plot prej veprave tona. Ti një vepr dvogla e banë, ajo ti kallë krejt. Si kur të thapin nga meri sa dhe sellem, zilia i ha veprat e mira. I hanë që ishe ha zjarë mi drunin. Ki zili, gjokës jot, i zinjit frima kur që e mirë, kjo i ha pun të mira. Kjo i ha pun të mira. Andaj le të përgatitim për një dit ku grincat e mira në dalin pa, po dhe grincat e kësia në dalin pa, dhe kjo drejtësia më e madhe. Ketë qka i kibo, ketë kanë me dalë. Pasaj peshohen. E pasaj nëse donë Allahu me rahmetin e tina, Allahu na falë. E nëse donë Allahu na donon, na elusme Allahu që Allahu na kaplon me rahmetin e tina, na kaplon me mëshirën e tina, na kaplon me butësin e tina, na kaplon me tolerancën e tina. E elusme Allahu të bare kjo e tala, që Zoti unë gjele gjelaluhu na mundëson që ti mbushim zemra tona me iman, ti mbushim zemra tona me devotshmëri, ti tutemi Allahu që ka hak Allahu me ju tut. E elusme Allahu të bare kjo e tala, që Zoti unë gjele gjelaluhu veprat e mira Allahu ti ban kabul. E elusme Allahu të bare kjo dash Allahu të naruan nga sëmundjet. E elusme Allahu të bare kjo e tala, që Zoti unë gjele gjelaluhu musliman kudo që Allahu ti ndihmon. Jetimët e muslimanëve Allahu t'i mbulon, fukarat, skamnorët, nevojtarët Allahu t'i pasuron, e pasanik prej muslimanëve Allahu t'i ban të gjimer. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil khalqi wal mursalin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in faqad qala azza min qailin fi kitabihi al-azim ba'da a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka al-hamidum majid allahumma barik بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد اللهم صل الإسلام والمسلمين اللهم صل الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين اللهم رحمك بيتام المسلمين رحمك بأرامل المسلمين رحمك بالمسجونين من المسلمين يا رب العالمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة